Dhe një një fakt interesant, që njëni është 18-ti? Vatikon. Jo, një njëri është 18-ti. Njëri është 18-ti? Po, është shtet, e ka shtetin e vetë, është vetë shtet. E ka dhe pasaportë. Ole di që janë një 21 vetë, a një shtetë. Në Angli, po është nujra jashta që e rokë Anglia, edhe e ka ndërtu, edhe e ka mbetë drejtë, e ka pranu, a i vetë është, a o shtetë në vetë. A vëtën e ka sistemin krejtë, ka shtetë. Pasaportën, këti ka. A din kërë janë shku... A i ka aeroportën e vetë.